Dytën dit me radhë nuk ka pasur prodhim në kompanin Ferronikeli. Shkak për këtë është bërë ngritja e çmimit të energjisë elektrike në nivel global. Si pasoi mbi 1.000 punëtorë të kësaj kompanie kanë mbetur pa punë, të cilët kërkojnë ndihmën e qeverisë. Nga kompania shprehen se janë të interesuar që sa më shpejt të nisin punën. Është një nga veturat e vetme që gjatë ditës hyri në fabrikën e Ferronikelit. Për dalim nga një dit normale pune, kur qarkullojnë me qindra eskavator, tashe 2 dit është ndryshe. Kjo pas ndalje së prodhimit në fabrikën e Ferronikelit, pas rritjes së çmimit të energjisë në nivel botror. Makineritë janë të ndalura, edhe punëtor nuk ka. Kjo është gjendje në ditën e dytë në fabrikën e Ferronikelit pas ndalje së prodhimit. E një situatë e tillë duket se do të vazhdoj për derisa të ulet çmimi energjisë elektrike në tregjet e Evropës. E janë mbi 1.000 punëtorë që për momentin kanë mbetur pa punë. Ata për muajin tetor pritet ta marrin gjysmën e pagës e nëse situata nuk ndryshon, do të mbesin pa paga fare. Për sindikatën e punëtorëve të Ferronikelit, kjo është shqetësuese. 99% punëtorëve janë në kredi, që gjysma rrogës tyne është në veç në kredi, do me honën punëtorët, është gjendja tyne është shumë eronë, jashtë zakonisht eronë, për familjet e tyne, edhe për punëtorët, posaçërisht. Kështu që nëse vazhdon kështu, do me honën është një katastrofë ekonomike sa i përket qashtës punëtorëve të Ferronikelit. Madje, sindikata kërkon edhe ndërhyrjen e qeverisë së Kosovës. Na ju kemë drejtuar me shkresë dy herë qeverisë, domethënë që me pas parasysh këtë çështje. Na nuk kemë pas kontakte me qeverinë, nuk kemë pas mundësi për shkak të rrethonave të ndryshme. Po sa ka mundësi qeveria të merr një hap tillë, besoj që ata veç janë të informuar. Dhe besoj që ata duhet të interesohen për këtë klasë punëtore, për këtë popullat tërë këtë, se gjysma e ekonomisë të ndëmëhon varet për fabrikës. E nga kompania Ferronikeli kanë treguar se synimi tyre është që puna të kthehet sa më shpejt. Ferronikeli është duke kërkuar, është duke hulumtuar mënyra se si ta rinis punën në afat sa më të shpejt, mirë po ka impakt të vogël në determinimin e çmimit në tregjet evropiane. Përderisa prodhimi të filloj e fabrika të hapet, të vetmit që do të punojnë në Ferronikel do të jenë ata që kujdesen për sigurinë e objekteve.